Shkodra nuk gjen qetësi. Një tjetër ngjarje e rënd ka tronditur kryeqendrën e Veriut ku mbeti i vrarë me armë zjarri 68 vjeçari na Imbajri. Mësohet se në atë moment ai popinte kafe në një lokal të zonës tek markata e Rusit me një punojësin e tij, 58 vjeçari na Strit Zeneli, ku ky fundit mbeti i plagosur. Sipas dëshmitarëve në vendin në njari, e ngjarjes, ata janë çelluar me breshri automatiku nga një automjet, me të cilin me pas autorët janë larguar drejt lagjës Kiras. Nga sa mësohet, viktima i cili punon të si trektar peshku, ka marrë 7 plumba në trup në dërsa i plago osori një në krah. Ky i fundit ndodhët në spital dhe është jashtë rezikut për jetën. Makina tip benz e cila dyshojt të jetë përdurur nga autorët, u gjetë e djegur në zonën e livadeve pranë bajpasit të shkodrës. Policia ka ngritur pika kontrolli dhe po vion kreja zonës nga policia vendore dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës, si dhe bëhet e ditur se si janë nisur në drejtim të Shkodrës grupe të Reneas. Grupi i timor në drejtimin e prokurorisë po vion punën për zbardhjen dhe sharrimin e plot të rrethanave të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Viktimës na imbajri i cili është vrarë sot në Shkodër më se në vitin 2001 i kanë vrarë djalin Endrit Bajri, ndërsa një nga vrasit Ka qënë Gjabir Shega i cili është vrarë në vitin 2015. Dushohet se ngjarja e rënd ka të bëjë me vrasjen nga e kaluara, nuk dihet ende nëse ngjarjet kanë lidhje me njëra tjetrën, ndërsa detajet e tjera pritet të, të zbulohen në vim.